pranë të cilit ndodhet Rudina Ajdari. Ne dëgjuam në fakt zonjën Ajdari nga gjykata e apelit pak më parë ku tha se vendimin e tyre demokratët e kanë dhënë për kryesimin e Partisë Demokratike, por të dëgjojmë tani se si do të përgjigjet pyetjeve që ka Ergys Gjençaj për të. Po Ergys, linja për ty. Nisit përshëndetje, zonja Ajdari dhe pak dhe nisë kjo protestë e opozitës këtu në bulevard për ballë zyres së kryeministrit. Çdo thotë kjo protestë për ju? Është protesta e radhës e disata, por kjo protestë pikërisht i dënë sot. Çdo thotë për ju? Opozita e ka patur qartë mesajin që qysh prej fillimit, pra duke marrë për asur gjitha skandalet që nga ndodhën në qeveri, skandalet korruptive që nga inceneratorët, edhe gjithë zyrtarë që kanë shkuar sot në burg, për shkak të korupcionit lartë që qeveria Rama tashmë e ka faktuar, sot opozita është prapë për të ngritur zërin, për çështjen me Goni Gal, që është nga çështjet më famkeqe që ka ndodhur për Shqipërinë në këto 32 vite të fundit, sepse ky është një skandal ndërkombëtar që kryeministri Rama e mohon në mënyrë të paturpshme. Pra, edhe sot po ta shikoni Washington Post ka reaguar mbi fjalën e zotit Rama atje në parlament, ku ai ka mohuar përfshirjen e tij. Ndërkohë ai është i akuzuar drejt për drejt që ka shpërdoruar postin e tij, por duke takuar, duke thyer ligjin shqiptar, duke u takuar me dy biznesmen, duke u takuar me isha agjentin e lartë të FBI-s për pra afera, për të çuar agjentin e tij personale përpara. Pra, unë mendoj që kjo histori s'ka mbaruar ende dhe që prej fillimit e herës kam inkurajuar organet ligjbatuese, SPAK-un sidomos, që të hapë një proces paralel për të parë se deri ku ka qenë i përfshirë, pra të ndjej këtë proces hap pas hapi, sepse kemi një rast flagrant me kryeministin Rama i cili nuk ka shpjeguar para publikut shqiptar, ka mbuar çdo gjë, pavarësisht që ai doli dje në parlament pas 5 javësh vones, një mënyrë që është një lloj keq përdorimi, sepse ai fund fundit i detyrohet popullit shqiptar, sepse taksa paguesit e paguajnë kryeministin Rama për të qenë në postin e tij, ndaj ai detyrohet jo vetëm opozitës, po të gjithë shqiptarëve dhe votuesve të vet për këtë skandal, mega skandal që tashmë ka marrë një famë ndërkombëtare që po e ndjekin të gjitha media ndërkombëtare. Dhe jam e sigurt që media ndërkombëtare dhe sot i janë duke ndjekur këtë protestë, por dhe unë mendoj që kjo histori nuk do mbaroj me kaq, po opozita duhet padyshim në këtë shesh të kthehet në një mburoje për të gjithë qendrestarët, për gjithë opozitarët, për gjithë shqiptarët, të cilët janë kundër kësaj qeverie që i ka ardhur në majtë të hundës, sepse të gjithë pronat publike, pasuritë natyrore, po shkojnë në xhepat e qeveritarëve, dhe ndërkohë qytetarët e thjeshtë sot po vuajnë pikërisht nga kriza ekonomike e këtij vendi dhe po largohen nga Shqipëria në mënyrë masive. Ndaj është detyrimi jon qytetar për të vazhduar dhe për të ecur përpara dhe për të protestuar, dhe si opozitë ne duhet jemi këtu në këtë shesh për qenë mburoja e gjithë qytetarëve shqiptar, të cilët duan të protestojnë dhe e shikojnë këtë si mënyrën e vetme për të shpëtuar nga kthetat e Tiranës. Zonja Ajdari, ju pak më herët sot mëngjes një apel nga gjykata e apelit për sa i përket çështjes së punës. Kjo protest, a ka lidhje me ndonjë ju me vendimin që pritet të merret sot parimisht nga gjykata e apelit, sepse duket si koincidencë apo jo, por në njëjtën kohë në shesh protestohet gjykata e apelit, pritet të përshkruajë çështjen e themi burrës apo pronësisë së lidhshipit të Partisë Demokratike. Qartë. E para unë do të theksoj se për para gjukatës së apelit shkova si një qytetare e thjeshtë, totalisht duke marrë parasysh pra lidhjen time me Partinë Demokratike, duke marrë parasysh pra e dija ku jam, dhe duke marrë parasysh edhe unë mundova që nëpërmjet mesazheve të mia, duke mbrojtur parimet demokratike, siç janë parimi i votës lirë, parimi i faktit që çdo parti politike në botë, qoftë edhe në vendet më me diktaturë më të fortë, me autokraci më të fortë, opozita zgjidhet kryetarin e vet nëpërmjet vullnetit të anëtarëve të saj. Pra nuk mund të zgjidhet dot me procese gjukatash apo nga proceset të tjera. Pra, demokracia nuk është proces, dhe nëse ne aspirojmë si shtet të ecim drejt bashkimit evropian, u mendoj që gjykata sot duhet të reflektojë dhe të kuptojë që mos i harrojë këto parime demokratike, që një shoqëri e lirë, padyshim, nëse ka një opozitë, duhet të lë votën e lirë dhe shumicën të vendosë se kush do jetë kryetari i një partie e force politike. Ky është një precedent i rrezikshëm nëse ndodh që sot gjykata pra ta trajtojë
Partinë Demokratike, sikur të ishte një pronë private dhe të trajtoj sikur kjo parti pra të shkoj ose Zotit Basha ose Zotit Berisha.